fjoles edhe të këtuarve tjere, më pas do vite këty në se mund kesh një shpjegim pak më politik, letë themi të pak të më për ato të dhënat para që ne i kemi publikuar në të premte të kaluara dhe që rrinë tek nivelli politik i Shqipëris edhe i Kosovës. Diola, si të duken të paktën po. këj grup të dhënash që shë politikanët e Shqipërisë në Kosovë në slyte Shqiptarëve të Kosovës dhe Ana Sjeltas, po doet edhe që është shab... në bashkimit këmptarë. Po, doja të lidhësha pak me Lirianën, e tha shumë bukër, asma nuk më përqena i 26,7%, dhe mendoj që njëndër pikat, mund të këtë qënë pikërish në pjesën e turizmi, sepse ka ndodhë shumë shpesh të pakte në familjen tonë, që kur mërnim në telefon dhe thoshim për shumë sa kushton uh, kjo dhoma o senata, jeni nga Shqipria, ose kur vini në rej që dikush fliste me gjuan, do me thënë ta mam nga Kosova, qëmimi ishte ndryshen, dërsa kur telefonoja unë, qëmimi ishte më i ullët, edhe kjo konvertimi i euros në lek, më duket që pak nga kanë dykuar, Ndërsa një gjithë që mua më bënë shumë për shtypje, tek mendimi pozitiv, negativ për politikanët e Kosovës në Shqipri. Mendimi mm -hmm. pozitiv në vëndin e tret, ka zoti Ramush Aradina. Edhe unë mendoj që shqiptarët e Shqipëris nuk e ja kanë haberin se qëfar kontributi ka dhënë i në Kosovë. Edhe sa patriot është, edhe thua që ne njëri... nuk e njohim mirë Nuk e njohim mirë, se jam e bindur që do ishte në vëndin e parë. E kuptoj.